Vesi më kesh, ama këto, ama ato, ama qupim a këto. Një përqafim apo dhe një puthje, ndërsa në të kundër të në, denem po denimin, unë juve ja ulo se qyshe shqyrtoni, a qka përne, a qyshe, qyshe menagjeri juve dene, a qysh po du me ju përzi. Kështu që po besoj që jemi të qarë dhe rishtash. Po fillojmë me ty Bekem, nuk janë besom shumë të fështira pytjet, po përna duhen përgjigjet sakta. E përgjigjet i konfirmon sigurisht Valentina. Vesi më i keq që ka Valentina? Vesi më i keq? Po. Vesi më i keq, ama këto, ama ato, ama qubim a këto, i thi fmit, ama ato, ato që mund pëngon ajo vesi. Ama digitroni, biti ti t'ka të pare ka të dirë, djallë dhëmë, shko për ma që atje digitroni. Edo që është e guqme, pa ka di, hic me në, hic në alit me mendu, me njëra një përgjigje, ke shka ke, aty për aty e përgjigje. Kjo vesi më nuk më pëlqen. Është e sakt, si përgjigje. Ani, a pe konfirmoni tash me putje për qafe ma heq, kur gjërë për bërë. Po më duke të bekime nuk këtu më të gju me vëmendje. Jo, shpërbime si pas ta di se isha përgjigjë ka vëmishtë. Po dërë në duon të zarë përgjigjë në zarë në dërot. Mas mirë ti. Kritika më e shpesht që ta jep Valentina. Mua? Pse... Mos në jojnë telefon. Po së përri me lorë përgjigjë, Allah. Telefon në përri lorë për më gjmanë në kejtë. Porrin telefon për këshin veç futbol, ose qëto janë, që ka dhjetë të qiko. Do me thonë që kjo është kritika ma e shpesh që merë prej Valentinës. Mirë, një dhunti që Valentina e pëlqen të këte. Kjo që e pëlqen të këna? Po. Unë e menoj që është aji, si me thonë, karakteri i... Edhe i vendosëm, po dhe ju i guqëm. Dhe me thonë, unë nuk jam i guqëm, për gjithë shka me nona para se me vepru. Unë mendoj që kjo e pëlqen këto, e që se ko vetë kjo. Keni me post dhe pa gjithë shush mas emisioni. Për që nështë dalë gjami gjithdo. Artisti i preferuar i Valentinës. Artisti? Po. Këngëtar, këngëtare, aktor, aktor, politikan. Po, fatja me një gjithë dhullë. Jo, politikan ma vonë. Valoj, une përcjel edhe filma, kjo sështë që përcjel shumë filma. Këngëtare e përqen shku të fejzën, e di ka mëra kënë këtë sajna. Vëq me punë, këvande bon banal. Une shpesh kur du, pak në përneja, dikun, kom qef mi thonë, dikun të shetë që e Kosovë në nejme ka mëra, kështu e di e përqen atë kënë shumë edhe menoj që shku të fejzë, është e përqen shumë si këngëtare. Politikon i preferuar i Valentinës? Ibrahim Rëgova është nësa di kjo për ta është gjithmonë prej këtyne që janë gjallë nuk e di, për atyne që kam vdekër e që kjo e ka posë idol është Ibrahim Rëgova. Mirë, do me thonë po e pa dyshim që është e sakt. Sa mandate ka Valentina si deputete? Mandate si deputete? Matu jo është i treti mandat, po, i treti mandat është. Dhe me thonë, është e sakt. Ka më këna me arru mandatët kjo, kur me të përinvestonë. E mirë kjo, këto ishë të me thonë pytje caj për këtë te e Bekem, a përshë që nuk e në fështira, edhe të gjitha i ke qëllu. Gjitha po, krej ke në sakt. Ajde të shumë tash Valentina, sa është e sakt. Ajde që më majrë që kam pa, ta të kësha dita, isha përgjisht Ti pari më i mirë që ka Bekimi? Ti pari më i mirë që ka vendosmërinë, thjeshtë karakterin e fortë që ka. Kjo është ti pari këti që përherëm ka bërë për veti me këtë element. Mirë. Sa vetura ka ndru Bekimi dheri më tani?